Kryeministri i Kosovës Albin Kurti është prekur i gatshëm për të shkuar në zgjedhje të parakoshme lokale në veri të Kosovës, por që kjo ndodh, duhet të plotësohen disa kushte, kështu u prononcua në forumin e presës për dialog që po mbahet në Struk. Nuk do të adorzoj Republikën miliceve fashist, nacionalistëve të dhunshëm, bandave kriminale. Ata duhet të përballen me drejtësin. Dua që sërbët t'i kenë të gjitha të drejtat, do t'i dëgjoj kërkesat e tyre. Por nuk do t'a kompenzoj Beogradin zyrtar për humbje që ja ka shkaktuar regjimi genocidal i Miloševićit. Prokuroria Serbe ka tërhequr akuzat për terorizm ndaj tre policëve të Kosovës, tha kryeministri Albin Kurti. Ai njoftoi se policët mbahen në Kralev, ndërsa u shpreh i habitur se si mund të akuzohet për armbajtje pa leje një policë në detyrë. Ky rëmbim na kujton rëmbimin në Kumanov më 31 mars 1999, gjatë intervenimit të NATO-s, kur ushtria sërbe rëmbeu tre marinës amerikanë. Mbajmen që aktivisti civili atëhershëm Jackson po bënte të përpjekje, duke biseduar me Slobodan Miloševićin për t'i liruar ata. Serbia ka traditë që të rëmbejë të tjerët për gjatë kufive të saj, sepse nuk i ka rregulluar kurs siç duhet. Akuza për terrorizëm duket se është e hequr, por akuza për armbajtje pa leje mbetet ende. Po ata janë policë. Ata u kapën 300 metra brenda territorit të Kosovës. Edhe pse Washingtoni dhe Brukseli vendimet e tij ka vlerësuar si të shpejtuara dhe si hapa që nuk i kontribuojnë paqes, kryeministri Kurti ka siguruar se është bashkëpunues në këto zhvillime, duke hedhur fajin drejt Beogradit, siç tha, për incidentin e fundit të arrestimit të tre policëve të Kosovës.